Përshëndetje të gjithëve nga une edhe Hari Ziza. Që ashtu për thëm tash, se e kam zidili. Përshëndetje. Përshëndetje. Ti furëzat të FC Hari Skrastisi. FC Hari Skrastisi. Shumë nga ju keni lyp trika, e këra vendosë në Hari Skrastisi, sot mja u bunja dy trika, mësën edhe ju. Pra ne, qita trika e vësit me aty në shokve që se kam po këtë video. Se nëse kam po video, kam su trikun. Që e harës për shumë? Nëse e gjonë që to, shumë e letë, i merë 5 euro. Që e ku i ki 5 euro, që i bojna kështë. I marojna 2-3 konsha. Që? Po? Që shtë? Te mrihëm edhe pak kështë se keqë. Që shtë? E kina 2-3 konsha. Po. Ves një kësi, kime një shtovë, kime lkun, u bo 4-3 konsha. Qa? U bo 4-3 konsha. Ves një shtovë. Ves një shtovë. Shumë e lejët është. Qërë 5 euro, qërë. A bo da bojnë me sy? Koku. Hajë, që bërë nësa e vërë, 4-3 konsha, ves një shtokë ki melkun, 4-3 konsha, edhe merë 5 euro. Hajë. Prëvu, prëvu e dika. Më nëvë, pa që purë dika së mungash. Koku. Ku të shokë? Qa kjo? Ta me ne një. Qa vë tash? Zdi. Qe shtohet? Ku e katër tre konsha? A zdo se. Dhe gjysh. Ku për letë është? Për ti që e ke po për? Shumë e letë është kjo e bo. A dhe provodi ka provodi, leja të këthëja të gjyshke, kësira petë, së të shikin 2-3 konsha, pëse? Më zëtë me ikë një shtokë tjetëra, fiksë. Jo, veç, një shtokë për që ty në ki me lkunë, më bëhë 4-3 konsha. A dhe i merë 5 euro! Afer me. Që që 5 i këni në, e ko këtu 5 i në këtu. E da të shenë e vërë 5. 3 5 janë i këmë i këmë, tërë. 5-10 euro, me 3 5 i. Si me bo 4-3 konsha, vëllo, vesë njërë kime lkunë, në stokë. Ajde, ajde, ajde. A përdi në jërë? Pre të menu nga 10 sekunda. Nëjse më shumë. Hajde, 10 sekunda, edhe pshht. Qo putash? Në në di. Qo kjo? Një tre kanë shërëzu, me la një nërë. Që ta që kemë 2-3 konsha, pishin edhe ju atje. Për një shtokë me lkunë me bëhë 4-3 konsha, më zilkën orën të. Se që e kukra përse, të shtokat. Spedin, i hupe 5 euro harës. Ku sa me qef vota me t'i dhonë 5 euro, dhe që stoja që lëmë shumë e lejët është. Jësë është e lejët. Që e veç një, qëre. 4-3 konsha. A jenë 4-3 konsha? Ja, boski, me ti që 300 euro me miqin. Kosha, loj, kërse kërë që një? Kërë zë letë konë. Kërë, kësë të astru. Kërë, se i ta mja që një mja kërë. E ta shkojnë a një, po që është mi këthy kokra që mi po dhe shikus një i të atje. Ose i, adi që është. Që kjo përfundon që tash, për me po tri ku tjetër, video në rogës kësmet. Kaloni mirë, ju përshëndes. Mirë përshëndes.